Përshëndetje Redlining du prap gjuar mirë se vin episod në tjetër dim. Sot kena me lujt qysh pishin e jen aktu me një ishull dim. Sot kena me lujt Skybound dim. Në qofë se spetini qka është Skybound dim. Skybound është njëjtë si njëjtë si Skyblock, por dim kjo është pak më ndryshe. Në fakt nisoj nuk e di si është arsye, por kjo po më pëlqen mua shumë se është me challenge, me sfida, duhet me bë me levele, çish pishoni këtu në kjo është çish pishini level 1 250 stars, ato starsat janë pare, sa para kam. Toxic Nail dhe ok dim është një dit apo natë bukur së bënatash dhe kena me njës dim me qëto Skybound dim se po hum FPS tash unë s'pedi. Ok dim tash kena me njës me njëherë me dru dim, si gjithmonë duhet njësish me dru. Jena në monster, qysh pëshini ping si bën qajo? Pëshini kjo do me thonë se merë Chopwood me experiencë apo çe level 2 dim tash jena level 2 tash që thot kjo rewards player player XP you must complete this challenge to unlock the next one po ashtu your first kit campaign challenge këtu vjen dim çikoni chestat në level po boj e chestat vin këtu e këtu mapin sene për shembull çka kena bone meal or example in the chest super që shpeshini u zhduk ta shqesti. Ok, djemi, ja nisi me Skybound, djemi tjo se zbetini, është si Skyblock, është e për interesant. Nuk kam me lënë brapa qëto si kam lënë ato tjera, për shumë si shumë tjera. Kë kena me futë që ty kena, që i kena lënë shumë Skyblock, kam prishur gjithë të seriat. Nuk i kam vazhdu se smujna, po qëto djemi, kam me vazhdu, kam me bo me plot epizoda, shpresoj djemi. Ok, djemi, tash kena, qa kena, ta shohim se qa kena në qëto level që du të me bo që type challenges to track your progress challenges që djem unë jam level 2 kjo është your first kit këto për progress ose di që a kit noob du të me bo kit noob që sending a noob to your Iceland drop zone ok që shohim se qa në sjelën djem vetë sa e bëna qatë, përshi gjithë të sene, okej, falenderit shumë, 32 torqë, dhjem kam i vu torqë, se mos, pak të nuk vetë, një këndë builder, okej, këtu në ashtë, po, kam i vu qëtu torqë, mos në vinë, më opësa, okej, besoj se mi aftë është, okej, dhjem tash, shohem se ka, sa qa ka që, edhe që mu të apështje, vetë të hë, Locked, se jam level 2 Tree planter, plant 2 sapling on your island. Ok, kjo po më thot me për ta kry qëto challenge vetëm bill një 2 që si pem që një këtu edhe një ku ta vem edhe një këtu usa po që edhe jem level 3 shumë FPS drop po bo nuk e di pse pi serverit në ashta tash djem kam shku më për sërit e qesi shumë se qa kanë sjell. Lava dhe water bucket, kjo për ndimon me bo që si bloka, pritashojmë ku ka me bo, ka me hek qëto njerës, se po më pengojnë, që ka me bo qëtu djem, ka me bo qëtu, upa, shka upa mëna, oke, ka me qëtu djem, që shpesojmë se t'ishte këshua, nuk e di si ishte edhe një blok, shtu po më duket, nuk e di, që t'bësh bloka djem. Qafse pëtini, nuk e di tash sigurt, nuk jam sigurt. E, që kështu ishte, po më doket. Dhe këtu lava. Ju obsidianu bë, oke, nuk e kom iden tash për momentin, se kom arru. Oke, djem tash, qojmë se qarë challenge i kena, se mërim level 3 djem. Tash në janë qelë, apo nuk janë qelë, jo, këta në qelën në level 5, unë jam i 3 djala. Expansion, campaign, challenge, mine 64 cobblestone. Djem duhet me shku posht tash. Kena lopat, s'pas kemi lopat, pa lopat na pas kena. Qaj njo. Qysh pëshini ding, qajo zhurma po bon. Ka like pa. Duhet me bo që 4 expansions, qysh pëshini këtu në djath, 6%, 7%, 8-9%. Duhet me bo se disa ishte, disa cobblestone mine duhet me hack që shtu djem. Dhe ka me bo qëto challenge djem për me shku e manal për mu bo level 4 kështu. Është te për interesant djem se është majmi se Skyblock se ka challenge-a, ka sfida djem për mi bo e mu bo level 2, level 5, level 6, në varë që level i e. Po ashtu bot edhe kjo level, po mdo këtë prit,
Që edhe kjo, jo, kjo se dia bëhet, po që ato me stona, ato që i kryon ti, pikeksa që i kryon ti, edhe ato kanë level dim, dhe kur kanë ato level, pri që kajta është dim nalt, ka me bo një crafting table, që këtu, ka me bo një crafting table dim, që këtu kena me bo një chest, apo jo qërë duhesht të të bëj, sa rova keta, rova keta, rova keta, duhesht, po, duhesht me bo një pickaxe kuri, që të marim level dim, se edhe pickaxe i bëhet me levele, dhe kur ki level, mund marish free diamond, free qedje. Po më duket se kjo punon, pritë se shtë pa të, nuk e di ashtë kjo tjem, po besoj se po, besoj se kjo është, nuk e di, nuk jam i sigur se në qëto server jom monster server, nuk e di si është që kjo tjem, nuk e di atë qatë sigur që është, por tjem, kena me kuptu së bashku, du lecuhet, du këshuhet, që 57% ka me bo qëto tjem, ka me bo qëto challenge-in, dhe shkojna direkt e nalt, direkt nalt, edhe shojmë se që anë bje në chestin tjem. Ok, edhe 70%, 71%. Është te për interesante tjem, që kjo IP-a ka me bo, upa, unë kisha stone pixi edhe pe përdosha, që di, pe përdosha kod për sëri, unë e bona që, që di ma e pat, që di më qëtu poshtë, plus një eksperiencë që muna me bo levele poshtë, shpeshi mund ta bëjmë level up edhe qëto stone pickaxe guri ndjem që shpeshini që kjo, kjo stone tep ka një experience do me thonë që ta shdjem e krym levelin apo e krym challenge-in. Ok, ta shkem nalë shkem se chesti që anë kam prun chest djem. Ok, që shpeshini këto e kom level, level 1 20 experience, 22 until level 2. Që shpeshini këtu poshtë pasiv që shpetregon iron 1.5%, gold 0.25 dhe diamond 0%. Kjo do me thënë, ok djem, që ku e lam, kam FPS drop djem që shpeshini, po, s'ka dert, besoj, besoj. Ku e lam që aty me 0%, si, s'pa ta problem, 0% diamond do me thonë, mune me marë free iron, gold dhe diamond. Diamond jo, po me meni sër 0%, për shumë, kur the një këqësi, pritëse e theva, kur the një cobblestone, mujtë me dhonë si free iron, ose free gold, ose diamond. Për diamond, për momentin s'muj, se që shpe pa 0%. Ok, ta shdi e më kena challenge tjetër, ta shrojmë se që kena këtu. Kena expert crafter, craft the stone pickaxe, stone axe dhe stone sword. Ah, ok, easy, easy, kjo është e letja. Ok, kena me bo një, kjo të thotën, craft, bon një stone pickaxe, stone sword dhe stone axe. Spot. Që. Besoj se u bo, që u bo, djem, 100% komplete, na jam level 4, djem, shumë se që kanë sil, kena sand, kena run këtu, okej, besoj se na duhet, djem, rana, besoj se na duhet, okej, qojmë se qërë, challenge kena, djem, kam e kry, djem, edhe pak, më fanj, djem, po se di qka, FPS drop i, djem, nuk e di se qa ka, okej, craft a door, 6 window, panes, and 32 wood planks, okej, kjo thot tash, ta bëjmë edhe challenge djem dhe që shu e krym video se o kom shumë FPS drop se di se kena me po një furnace djem fak kena me bo dy furnace që ti kemi në rrët të dyja dhe kjo thot me bo me prit coal s'kom as coal djem po okej, okay, në regull kena me i fut wood ose najsen që kena me shtu wood kena me shtu send to kena me bo gjama djem po gjama tall jo si kjo bloka ka me kalcu un djem kena me bo ashtu kena me bo qar tjetër ishte të shohim një kena me bo prit upa qa bo në un upa qa bo në qa kena craft a door një der ku duft me bo gjasht qështu dollap që shpeta ndryshe, pengjeri që shpeta ndryshe, 32 wood planks dhe wood planks, këshu, dru, kena me bo,
Tratat të dy prej këtyre duhet më bë. Okej, okay, kadem. Kam e marrë me dorë apo kam pickaxe X në fakt. Kena me bë level. Që edhe kjo dim bëhet me level, është e për interesante. Që e pjesë drop dim fal një edhe unë kur lutash po më pëlqen hiq. Por nejse, që është përshin një si kërë like, si kërë qësi. Ok, dim, oh, skena, kështu Dru, duhet të s'kom cool. Që 20, që e bona dim 30, e bona të parën tash. Që ishte tjetra? Tjetra ishte me bo 32, po këtë bona craft door, tash der, duft me boni der. Që? Apo bona? Opa, leg, umut, leg, leg, leg. Që? Opa, omremo. Asë mui me boa. Që e diem e krym, nuk e di se ka lag diem, po kena me e kry edhe pak, sepse ka shumë lag. Po ka me e boa dhe qëto challenge diem, pa për me e boa qëto challenge jo. Ke edhe 9, kështu kena ti fusim pak ma shumë që mos shuhet. Që ajo po boa që shim po mduket. Opa, kështu po mduket, që e diem. Veç një, edhe kena me boa. Që e di me krym challenge-in po bom edhe që si glass pane. Tash është momenti për ta marr apo jo? Jo, jo di më smuna me marr chestin fani. Sepse hala jom level 4 duft më vë level 5 për ta marr. Kur bëjni level up çater mu i me marr një chest. Ok dim, qysh me pat të challenge-in se që kena challenge-i tjetër. Campaign challenge buy an item from the spawn market. Ok dim, kam e bë dhe që kam e krydim. Ta shkrim në spawn, shkrim që atje ku janë që gjithë. Kena me shkru në market djem. Market po mduket është tu prit portal tu dhe market që djem. Tu mujna me shit e mujna me ble sene. Që left click to buy the shown me mouse nishi mujnë me ble. Right click mujnë me sit dhe bal, bal do me thonë ta tregon sa para ke. Unë kam 250. Hey plant vendor kjo që fëshet. Jo s'po mduen sunflower. Hey ti që fëshet bossi. Lava bucket, që si sene. Ok, tash unë qa ishte challenge-i me ble na i sena apo me ble. Buy item from, duhet me ble veç një item. Unë shkete të qefi këtu edhe ka me marrë ushqim se ngordha. Që price 30, sell 10. Që djem ka me marrë një. Që djem e kryme dhe qëto challenge-u. Bom level 5, djem ka me shku mund izgon shpi. Ta shofim se qana kanë siel, pas taj e mërëm, djem. Ka, gjësht me dërë, gjësht me dhes, okej. Okay. Okej, okay, djem, shofim se që kena në challenge tjetër. Kena nimi stars worth an item in market. Duhet me shet sene për me bo nimi stars, nimi pare. Okej, okay, djem, kena me shit për në epizodin tjetër. Okej, okay, djem, shpresoj se u pëlqeu ky Skybound. Epizodi tjetër nuk e di kur ka me dalë, po ka me dalë se shpeti, djem. Ju premtoj se ky seri ka me shku e mire shumë. Shumë epizoda. Ok, dim qëpë se vëllqeu. I lutëm 80 like për shto video. Dhe shihemi herës tjetër. Paqe.